Palestinezët raportuan se të gjitha shërbimet e telefonisë dhe internetit në Gaza janë sërish jashtë shërbimeve. Kompania Telekomit Paltel raportoi për ndërprerje të plot pas sulmeve të ndërmarra nga trupat izraelite kundër militantëve të Hamasit. Kjo është hera e dytë që banorët e Gazës mbesin pa kontakt me botën e jashtë. Për situatën reaguan dhe agjencitë ndihmës humanitare, të cilat thanë se këto ndërprerje po vështirësojnë punën e tyre, pasi gjysma e popullsisë po përballet me mungesë ushqimesh. Defekti në kompaninë e telekomunikacionit erdhi pas sulmeve ajrore të ndërmarra një ditë më parë nga ushtria izraelite, që rrafshoi disa ndërtesa banimi në kampin e refugjatëve Jabalaya, afër qytetit të Gazës. Numri i saktë viktimave nga bombardimi ende nuk dihet, ndërsa autoritetet palestineze raportuan për qindra të vrarë dhe të plagosur. Ndërkohë Izraeli nga ana tjetër tha se sulmi që shënjestroi liderin e lartë ushtarak Ibrahim Biari shkatroi një qendër komanduese të militantëve dhe një rrjet tunelesh nën tokë. Sipas forcave ushtarake, gjatë sulmit u vran 10 luftëtar. Zëdhënësi i ushtrisë tha se Biari ka qenë një prej planifikuesve kyç të sulmeve të 7 tetorit dhe se ndërtesat e banimit u shembën për shkak se u shkatrua kompleksi nëntokësor i Hamasit. Ai tha se deri më tani janë goditur më shumë se 11.000 objektive të Hamasit. Gjatë ditëve të fundit, ushtria izraelite ka avancuar drejt periferive të qytetit të Gazës, nga Veriu dhe Lindja. Vlerësohet se deri më tani afro 800.000 palestinezë janë zhvendosur në jug të qytetit të Gazës nga pjesa veriore pas urdhrit të Izraelit për evakuim. Por qindra mijëra vazhdojnë të jenë në Veri. Ndërkohë të tjerë ndodhen në kufi dhe presin të largohen drejt Egjiptit. Si pasojë e bombardimeve, kanë humbur jetën më shumë se 8500 palestinezë, ndërsa nga sulmet e Hamasit janë vrarë mbi 1400 izraelitë.